Thua këtu unë i me vte, po në Shqipni atje në rek. Liria e mendimit për bëmat e Josif Pagerit e shtruar në rafshin kombëtar, na bëri që ta vizitojmë vendin e kasovës së tij në fshatin Nistrov. Në pohizën e fillimit të korikut në verandën Uraniku, pikërisht në bisedat rreth mbaqjes së 100 vjetorit të Kongresit të Dibrës, mendja na shkon lart tek rreka Nistrova e Bagerit, tek shkëmbi dhe kopshti i tij rrethues që dhan uratën e parë për lindjen e djemve të Shqipnisë, ku dashuria për liri e pavarësi u shqehi që në fëmijërinë e hershme. Në bisedat e ndodhive të kohës gjatë udhëtimit tonë me Dulin, Fitimin, Durën dhe Reshatin, flasim për rrugëtimin e vështirë në përkohë të mbushura plot tradita e karare shqiptare, që i bëri të mos duken të rësisht por të jetojnë në brezat e personalitetit të tyre. Kështu na kujtoheshin edhe shprehjet e të ndjerit doktor Lutfi Turkeshi, kur thoshte se sa herë që viziton luginin e rekës plot nishane me disë dy anëve që i ndan lumi i tujkëri i radikës raritet, vëren se historia gjakosër e shqiptarëve e thurur në përkëng është ndryshe nga jo kërkimore disi e shkarkuar nga analistës shkencorë. Folkloristët e rikujtojnë të kaluarën si thurje kohën në përshtypje dhe si pjesë e rëfimit të tyre që është një e vërtet e mirëfill që ka udhë. Udha që s'mbaron sepse vetjeta është një rrugëtim drejt të panjohurës e ngarkuar me aqbar, brenga e ankime, por edhe bukuri e dashuri. Po ashtu edhe për momentin si më parë shqiptarët shalojnë pesh mbi vdekjen për liri. Ky rrugëtim nuk ka fund sepse ecim tek fillimi dhe fundi i kësaj udhe që është fillimi i subjekt të rekës së epër me Josif Pagerin. Ndaj gjatë udhëtimit tonë drejt kasollës në Ngur, Duli hap letrën e vajtimit të paluar nga dora e Thoma Kacorit, e cila e ruetur me kujdes na tërhoqi vëmendjen tek burrëria e Pagerit në poezinë e tij në prozë, vajtim që ja ka kushtuar djalit të tij 16 vjeçar Kristo, që vritet në luftën e rep të me barbar në Maqedoni. Me poezin të dal nga shpirti i ndritshëm i poetit, heshtja kishte hapur mortin burrorore të Bagerit, e cila bëri që për një kohë të ecim udhës së Nistrovës në meditim. Këto vise akoma nuk quhen siç shprehte Bageri për rrekën. Me vdek këtu unë i këtë rend, s'duhet të m'lini në këtë vend. Korpin këtu mos ma voroni, po në Shqipni të maqoni. S'duhet këtu unë i me vdek, po në Shqipni atje në rrek. Dhe për momentin afrohemi tek një bankina që gjindet në të gjathë të rrugës, ku aty afër u rrithte një qeshe. Fitimi dhe Niku propozuan që pikërisht aty të hapë drekë, por nga freskia dhe ajri pastër, buka dhe gjathi filluan të përçapen dhunshëm në ritmin e dhëmbëve. Përballë nesh, disa shtëpi të ralla, sikur bënin pararoj rrëzë majës së korapit që shtrihet te poshtë si amfiteatër bagëtish dhe pishnajesh që dukshëm ishin rrallëtuar nga prerjet pa kriter. Është dhunti kohë kjo që po bëhet në këto fshatra të ruajtura me dashuri që nga jati i Bagerit, Jovani dhe gjyshi Nikoll Bageri, por pushtetet okupuese të radhës nuk kanë asfaltuar qoftë edhe 1 m² rrugë. Ashtu siç për në Nistrovë e Bibej, rruga ishte e njëjtë me balt edhe në drejtim të fshatit Grekaj Tanush e Rimnic. Meditimin e radhës e bëm të ullur në verandën e Bagerit në Nistrovë. Atje tek shkrepi që gjindet disa metra lart temeleve të kasollës së Bagerit, të ulur mbi shkrepin e madh sodisin ambientin e poetit, ku si simfoni gumëzhonte për roi, ku poeti thuri vargjet idilike të kohës. Angazhimi i Bagerit dhe Said Nedeni për hapjen e shkollave shqipe në krainën e Dibrës e Magjër, okupatorët i thirrni Josif Turku dhe Said Kauri. Ishin këto dy emra të padëshiruar për sunduesit dhe duke ushqyer ndasin fetare, ata rritin pushtetet sunduese në këta treva, sepse
Saidi, si os dhe njëri i ditur, deshin që të punoj për Turqi dhe gjuhën e tyre, po ashtu kleri, ortodoksi Josifin e quan Josif Turku. Fitimi shton se edhe Jovan Bageri, i ati Josifit, ishte një figure pasrë që e donte atë dheun e vetë. A i futi në zemër të birit dashurin për Shqipërin. Edhe më vonë, madje edhe kur Josifi vet ishte bërë baba me një tuf kalamaj dhe ndodhej në Sofje, Jovan Bageri do t'i bëj thirrje atij që të kthehej në Shqipëri për të luftuar me armë në dorë për lirinë e saj. Vet Josifi shkruan për këtë, më thot, eja me derë gjak për shpëtimin e atënis, për gjallimin e fisnis. Nga kopshti i Bagerit vijon të shtegëtimi drejt kullotave të pasura, dhe banorin e vetëm që e takua Mademi në tha se këtu blektorie ishte ndër nevojat më jetike të kësaj treve. Banorët e së cilës mënyrën e jetesës e kishin bazuar vetëm në mbarështrimin e blektoris, po ashtu në informoj se e kanë mbetur në këtë fshat 3-4 familje, por nga ata ortodoxe shtove Ademi nuk kanë mbetur, ata janë shpërngullur gjetiu. Gjatë vrojtimit të bukurisë idilike, sërish lidhemi me Josifin, i cili, edhe pse i ri, vendos mjaft me fill kam vishthue, mjaft kullota dhe në dhi, tani lypën me punue për me shëndrit këshqipni. Sigurisht bisedojmë se kushtet e kanë detyruar Bagerin që të largohet nga këto anë. Ndaj, në vitin 1887, këto kushtet dërguan në Sofje të Bulgarisë, vendi që atë kohë kishte tërhequr një numër të konsiderueshëm emigrantës shqiptarë. Në verën e vitit 1908, pasi ishte i interesuar të kthehet në vendlindje, kur banorët e Dibrës i bëjnë ftesë atij për të bërë mësues i gjuhës shqipe në atë qytet. Ardhja e Josif Bagerit në Rreg pas 20 vjetësh, mërgimi tek shumica shkaktoi një gëzim të madh. Poeti kujton: u gëzuan guri dhe druni, po edhe pyjet për njerëzin, të cilët qaheshin me lodh si breshën në si. Edhe vetë poeti me madh shikonte malet lëndinat me lulet e verdha, ku e kishte kaluar rinin duke kullotur dhënë të atyre bjeshkëve. U dëshpërua kur vuri re se sa prapa ishin bashkëdetarët në dituri. Për këtë arsye filloi të organizonte biseda fshat në fshat për emancipimin kombëtar, por propaganda e huaj mundohej ta pengonte. Ai shkruante: ku më pritni me nder, ku me dru, po unë prap po përpiqesha me mbjell vëllazënimin. Edhe në Dibër ishte i pasuksesshëm sepse e pengonte despoti serb Varnava, i cili përmes një ndërmjetësi i ofroi një thesë me para Josifit me kusht që ai të bënte propagandën serbe, domethënë të pranonte se krajina e Dibrës bënte pjesë në tokat e Serbisë së vjetër. Në këtë rast Josif Bageri i anguli duart në fyt faqeziut që guxoi t'i bënte një propozim të tillë. E tërë zemrim i tha: dëgjoj këtu ti senitës i dërguari i patriarkanës, unë jam i varfën dhe s'kam asë një siguri për ushimin e fëmijeve, por ndërgjegjen duke shes, nderi shqiptarit është nder kur punon për kombin e jo për dhombin.